Ti si mendon, pse në Shqipëri nuk bëhet, nuk është përzgjedhur strategjia e investigimit, pra e tamponëve në mënyrë të përgjithësuar, por vetëm rast pas rasti? Atëre, fillimisht duhet kuptojmë, strategjinë dhe implementimin e strategjisë e kanë task force-a dhe ato që merren në politikë bërjen. Sugjerimi im si ekspertish në publik është që aktualisht neve në Shqipëri disponojmë 300 specialistë të shëndetit publik që janë diplomuar nga viti 2013 e deri më sot nga Fakulteti i Mjekësisë. Dhe të 300 këto specialistë të shëndetit publik janë të armatosur me njohuri të thella mbi epidemiologjinë, e cila është baza e shëndetit publik. Mirë po, këto 300 specialistë të shëndetit publik, mbi 70-80% të tyre nuk janë të punësuar, apo nuk japin kontributin e tyre tek sistemi shëndetësor, për shkak se aktualisht janë pa status. Dhe në kushtet kur neve kemi 15 epidemiolog në gjithë Republikën e Shqipërisë që janë duke bërë testimet, mos vallë duhet që neve të japim kontributin për shije në sistemi shëndetësor dhe të rrisim numrin e testeve, pasi rritja e numrit të testeve do na krijoj një panoramë më të qartë të shpërndarjes së epidemisë. Pra, më fal, një sekondë për ta kuptuar më qartë unë dhe përmes meje dhe publiku. Këta 300 e kusur persona janë të specializuar për të bërë teste? Janë të specializuar për shëndet publik. Po nuk janë këta një sekondë, një sekondë ndrit. Përgjigju, po përgjigju kur të pyes unë një pas një. Dakor. Domethënë, janë të dhënat mbi ekzistencën e këtyre personave të specializuara. Janë, si pas mendimit tënd, në databazin e këti komisionit posaçëm të specialistëve? Atëre, këto databaza, pa tjetër që ka Universiteti i Mjekësisë, pasi disponon gjithë diplomat që janë lëshuar nga ky universitet.